لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Emrin Allahut, falënderimet i takojnë Allahut, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me profetin të ndashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, me shokët e tij edhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët e drejtë deri në ditën e fundit. Lutem Allahun xhaleshanuhu të jemi edhe ne të gjithë për tyre. Me lejnë Allahu xhaleshanuhu, siç e kemi bërë traditë, domethënë çdo ditë të kemi nga një të ftuar special prej hoxhallarëve dhe teologëve të cilët janë të njohur dhe kanë një farë kontributi në feje, domethënë në thirrjen islame. Elhamdulillah, sot është e njëjta e katërt me të ftuarin tonë, me hoxhin Ahmed Kalam, me kolegun tim dhe me vllajin tim. Në kohën e më parëshme e buhurejve, shoku i profetit alayhi salatu wassalam, një ditë del në pazar, del në treg, dhe shikon njerëz që ishin shumë të interesuar me shit, me ble, me bë pazare me njëri tjetrin, çështjet e dynjas, diskutonin gjatë e gjerë, edhe uni keq domethënë me veten e vet, ngushtuan shpirt, se pa gjithë ato njerëz, një lumë me njerëz të cilët asnjëri se kishte menjen për momentin të çështjes së ajretit dhe të përputhimit. Atëherë i thotë, ngjitet diku aty dhe i thotë, o njerëz, thotë thërët, shikoni, thotë, në xhamin këto momente është duke u nda trashëgimia e profetit alayhi salatu wassalam. Atëherë me një gjuhë të gjithë, i lëvizi zemrën, i lanë tregtinë, e lanë mallin siç ishin, nisën të gjithë për xhamin, se mos kapshin me gjë nga trashëgimia e profetit alayhi salatu wassalam. Thanë, ç'a me kap, elhamdulillah, qartë është, është diçka e begat, pra nga një njeri i begat si profeti sallallahu alaihi wasallam. Kur hyn xhami, kush shkote i pari shofin që kishte me xhlisë dije ku mësot e dija. U lexote Kur'anin, u përmendshin hadithet e profetit, u lexoshin pra ato gjëra që njerëzin i bëjnë edhe më të kulturuar fenë e tyre. U shtote dija. Edhe mund të si çdo një për momentin edhe kthente e burrëri thonë e burrëre, nuk gjetëm gjon xhaminëve. Se këshin menu se dhe undate në i gjodë, me thonë ato sendet e shpisë ose sendet personale të profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Ebu Hurajra i thotë, ajo ka qenë trashëgimia e profetit sallallahu alaihi wasallam, se të dërguarit e Allahut nuk kanë trashëgu as pasuri, as sende, as gjë. Ato kanë trashëgu dije. Vëllezër të ndëruar, edhe motra shumë të ndëruara, sot neve jemi këtu duke marë diçka nga trashëgimia e profetit alayhi salatu wassalam, kemi edhe të ftuarin tonë. Inshallah, elus Allahu xhaleshanuhu këto momente dhe këto minuta, ne i shkruajmë neve prej veprave të mira, të gjithë ato të cilët kanë qenë iniciatorë të këtyre mësimeve, edhe juve që e bëni edhe më të këndshme, domethënë çdo natë prej netëve të ditës. Zoti ju nderoj, nuk do t'i haj më shumë kohë, hoxha me të kalas, edhe elus Allahu xhaleshanuhu t'i shpërblej me të gjithë mirën për mundimin edhe për respekt. Zoti ju nderoj. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kabira. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khayr waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma inna nas'aluka fi'l al-khayrat wa tark al-munkarat wa hubb al-masakin wa idha aradta bi qawmin fitnatan fa'bidna ilayka ghayr muftunin. Allahumma ja'alna mimman qala fihim nabiyyuka sallallahu alayhi wa sallam majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaba Allahi aw yatadarasuna fi ma baynahum
أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلهم من إذا قاموا من مثل هذه المجالس نمضوا من السماء أن قوموا مغفرين لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. ما يمنع الله تجد مشيش مشيروس فلنرم الله جل جلاله وزاد الكروس البطرة مرسي تبكيمة تي تشوشن بتداشو التي ذا الدرقوية التي محمد صلى الله عليه وسلم dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekën dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. O Allah, o Zot i gjithësisë, ne për te kërkojmë xhenetin, sa të jemi gjallë, o Zot, na mëson që të punojmë dhe të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç ka një banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa të jemi gjallë, o Zot, na mëson që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. O Allah, o Zot i gjithësisë, na forcoj imanin dhe besimin, se nuk ka dyshim se gjëja më e rëndësishme për të cilën prej nesh është imani dhe besimi i tij. O Allah, o Zot i gjithësisë, na rregullo punën e botës tjetër, se pa dyshim nga momenti në moment atje mund të jetë fini ynë. O Allah, o Zot i gjithësisë, na rregullo punën e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. O Allah, o Zot i gjithësisë, bëj jetën tonë shkak me sebeb që të na shtohen sevapet e mira. O Allah, o Zot i gjithësisë, bëj vdekjen tonë shkak dhe sebeb që në tërë në ndërpitën gjunahet dhe mëkatet, se ka njerëz që vdesin dhe largohen në botë po vazhdojnë t'i lejnë në regjistrat e të këqija dhe hapur. Allahu na ruaj. I lutem Zotin xhallahu xhelalu që ndjeni në sonte pa përjashtim për aty në njerëzit për cilët Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem ka përgëzuar duke thënë sa herë një grup njerëzish ulën në një shtëpi për shtëpinë e Zotit për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun. Mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu më mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu të lutem ndaj qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajët e Zotit, plus Allahu që bashkë me ne në këto momente të jetë dhe melajët e Zotit. Allahu do të përmend atje ku është ai plus Zoti i gjithësisë, që të jemi ne pa përjashtim, për aty në njerëz që Zoti i përmend në këto momente atje ku është ai. Plus Allahu që të jemi për aty në njerëz për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë e kur qohen njerëzit në këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thërret, qohoni se Zoti ka falë gjunahet, gjitha të tjera do të vijnë së bashku. Allahu më bofë këtu në njerëz. Mbas falënderimit Allahu të xhelalu, falënderoj imamin e nderuar këtë ftesë dhe gjithë se vetëçit që u bën sebeb të shkak për këtë takim, lutem Allahu të xhelalu që imam në radhë parë dhe gjithë tjerë të shpërblejnë shpërblimet e tij më të mira ditën kur do të takojmë Zotin. Gjellë Gjellatë. Êshtë tituluar këtë ligjratë një titull të çuditshëm. Êshtë tituluar Mbyllë jetën tënde me të mirë. Mbyllë jetën tënde me të mirë. Po pse unë kam ndorë vetë se si ta mbyllë jetën time? Apo çdo gjë është e shkruar nga Zoti se si do të mbyllët jeta dhe se si do të jetë fundi i njeriu. Një ditë pejgamberi i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam doli të këshokët e ti dhe kishte në dorën e ti kishte një si letër në dorën e djathtë dhe tha e të drume me hadihi a e dini se që është ka letra? Kishte një listë me emra qalu Allahu wa Rasulu mu a'dem qale ha ulai esmahu ehli l'gjenne wa abaihim wa kabailihim. Ta vejavim sa se këtu janë emrat e banorëve të xhenetit. Me emrat e tyre, me emrat e baballarëve të tyre, me mbi emrat e tyre të gjitha. Ishte një listë në dorë, që ishte lista e xhenetlive, njerëzit që do të futen në xhenet. Pastaj nxori një listë tjetër në dorën e majtë dhe tha, e dini se ç'është kjo? Thanë Allahu dhe i dërguar i tij e din këtë punë, ç'është. Tha, kjo është lista e banorëve të xhenetit. Tha njëri me sahabët për pejgamberin e Zotit, është mbyll, çdo gjë është mbyll. Tha pejgamberi sa se çdo gjë është mbyll. Tha pejgamberi i Zotit, është mbyll në bazë të asaj që do të bëjmë ne, apo është mbyll, janë mbyll listat në bazë të asaj që ka ditë Zotit, e çka ka vendosë Zotit, ka vendosë.
Ta pejgamberi Zotë sa se pja tha, është mbillë lista në bazë të asaj që Zotë i mëtë ka vendosë dhe ka ditë. Ta pisa pjo pejgamberi Zotë, pa trepë se punojnë ne. A që ka mbillë qdo gjohë? Që ka shkullë qdo gjohë? Ne pse punojnë? Dhe pejgamberi Zotë, sallallahu alaihi wasallam, dha përgjigjen për ligjratën e sotme. Jam në në fërkullum, mujesërum, limakulli kale. Punoni, se gjithë se cilit Allahu do t'i mundësoj punët në këtë botë për vendin në të cilin është krijuar. Ai që është gjenetli, Allahu do t'i mundësoj në këtë botë punët e gjenetlive. E ai që është gjenetli, Allahu gjenetli ka t'i mundësoj në këtë botë punët e gjenetlive. Sa pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam, a nuk e keni dëgjuar Zotin në Kur'an kur thotë, فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى أَن بِكِنِ الْجُوَرْ دَ صَوْتِ الْقُرَانِ الْتِلِي كَثَنْ أي تيلي أبرجين يشترون تبرتات نوك بسون أتي جي إسبريتي محمد دا ترغوه دور شترنقوار أي تيلي نوك بسون تبرتات e përgjështron atë që i zbiti Muhammedit së pasme dhe tregohet dorë shtërnguar, ne do t'ja lehtësojmë atit vështirën rrugën për gjenën, Allah më rrugën. Ndërsa i cili e beson të vërtetën, ka pranuar Islamin, e beson atë që i zbiti Muhammedit së pasme dhe jetë në përgjështime që i ka dhënë Zotin, ne do t'ja lehtësojmë atit punët e banorëve të gjenetit, fëse në jesiru huni një sëra. Normalisht ne nuk e dimë se ka shkruar Zoti për ne. Me më ne imi të sigur se kemi të bëmi një Zot që është i drejt, nuk i bëmë patrëtësi askujtë. Rëta shqyre dhe pejgamberi i Zotit S.A.S. në hadithin Abdullah ibn Mes'udit, radi Allahu ta'ala anhu. Po i them këto gjëra si fillim për të treguar se tema shumë rëndësishme. Tha inna ahadakum le ja'menu bi amali ahli l'gjenne, hatta ma jekunu bejnehu wa bejneha illa dhira. Thumma, fa jesbiru alehi l'kitab, fa ja'melu bi'amel e ahli n'arë, fa jedhullaha. Wa inna ahadakum li ja'melu bi'amel e ahli n'arë, hatta ma jekunu bejna mu wa bejna illa dhira. Fa jesbiru alehi l'kitab, fa ja'melu bi'amel e ahli n'gjenne, fa jedhullaha. Tha ndoshta prej një gjendonjiri prej njerëzve, por bon pun në këtë bon pun të gjendet live. Dejë sa mos ketë mes ti dhe gjendetit vetëm se një putë, për i hapë, ka gjithë me ranë gjendet. E zbatohet sekreti i Zotit për njeriu, bën një punë xhehenemive, e mbyll jetën e tij në punë xhehenemish dhe shkon xhehenem. Ndoshta ato njerëz bën punë të xhehenemive, derisa mos ketë mes të xhehenemit vetëm se i hap, ka ngel për i hap me ran xhehenem. E zbatohet sekreti i Zotit libri që është shkruar atje lart, bën një punë me punë të banorëve të xhenetit, e mbyll jetën në punë xhehenemish dhe futet në xhehenem. Kjo atë ditë, thot imam Ibn Rajebi, Allah më shiroft, i kalon njerëzit e devotshëm pa gjumë kjo atë ditë. I kalon frikë, i kalon siklet, si mund tjetë halli dhe fundi. Mirë po pejgamberi e Zotit s.a.s. nuk ka dashtë që ta tremë metin e ti, dhe nuk ka dashtë që ta stresojë metin e ti. Pejgamberi e Zotit e bëri komentin e këti atë ditë diku tjetër, ku tha, fi ma jetë dulin nasë. Ndoshta ndo njëri bon punë të gjendetlive në atë që shofin njerëzit. Një po Zotë i din sekretet e zemrave. E Allah që të gjithat i azbulon sekretin njëriut në fund jetës ti. Nëse ka qenë në vërtetit si qertë me Zotin e ti, fiksojnë këtë prejmeje. Allah nuk e tradhëton robin e ti të dashur dhe të sinqertë. Kjo është rejmë. Nëse njëriut ka qenë sinqertë që tjetër me Zotin e ti, është munduar me pastërti, me Zotin e ti, ka qenë i thjellët dhe i qiktër me Zotin e ti, dhe është munduar me sinceritet për këta knajshë me Zotin e ti, Wallahi Billahi, pasha Zotin, që nuk ka Zot tjetër për vazhdi, Allahu nuk e tradhton Allahu në robin e vetë në këtë moment. Jo, Wallahi, kurja. A dhe ndoshtë atë njëri për njëzë e bërë punë gjenetlisht në atë që duke të sytona, se ne nuk i dim zema të njëzë. E realitetin e zemrës ti e din Allah dhe e të regon punën Zotin kur në momentin e fundit jetës ti. E ndoshtë të dikush në simptomë, duke si kur është gjenë në mlinë, bon punë qia, atje e te, nga ignoranca, nga apatia,
mirëpaj natyrën e vetë në tjetë i pastër, dhe në momentin e parë që i vjen këshilla udhëzohet dhe i vjen jetën në udhëzim dhe bëhet për banorëve të xhenetit. Vjen një burr tek pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë: "O pejgamberi i Zotit, duhet të luftoj për muslimanët." I tha pejgamberi i Zotit sasë më joi thotë derisa thosh shahadetin. Tha unë pra të punë ka marrë, nuk bo musliman, pastaj luftoj me ju musliman. I tha për jamërës a zemë thuj, është këtu e la ilaha illallah, u është këtu e në Muhammed në abdu u rasullu. U e në ke madhi në muslimine, u alej ke madhi në muslimin. Thuj e shahadetin i tha dhe ty të takon, qaj të takon muslimanve, dhe gëzot të gjitha drejtët që gëzot të gjithë musliman. Tha për mërë është këtu e la ilaha illallah, u është këtu e Muhammed në rasullullah, dhe u fotë në luftë. Deshti Zotë që në gjelari që shumë shpetë në gjithë situata në favor të muslimanve, fejtunë muslimanët ishtë një kodrë e madhe me plashë kufte, dhe me jamere i Zotët po shqipte njerëzit, dhe tha eja në mbjetur, me umblodhen gjithë njerëzit, filloj shpërdarja plashën së kuftës. Tha me jamere sa se në kuashtë filanin, a ishtë në mund një cepa tje, ishtë në mund po me nënë të, por i të se kishtë me një fare të kënjerëzit. Tha me jamere sa se në filanin ma thjenë edhe thjerën erdi. Tha pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ndërsa ty thot takon kjo pjesa këtu. Qala ma ala hadha tabatu. Tha Muhamedi tha sallallahu alejhi dhe sellem, jo për këtë punë kam pasur. Inna ma tabatuka li uqtala ha huna. Tha un kam djep që mbi në shtëpis këtu. Jo për plas luftë të dynja. Si tha pejgamberi se po takon tha nuk e du. Dhe i ku burri si i mërzit nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe në momentin që i ktheu shpinën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vjen një shtizë nga kampi armikëve, dhe e godet aty kishte vonë dorën. Dhe i shkoi shtiza tej për tej. Dhe vdiqën ndër. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sadaqa Allah fa saddaqa. Ishte i sinqert me Allah, e Zoti i madh u tregui ja realizoi dëshirën që ai kishte. Tema është e rëndësishme vëllezër se ne koncepti njeriu aty kush është e kanë pyetur njëri për imam më të mëdhej Hasan al-Basriu i ka thënë ç'është njeriu është transmetuar edhe nga Abu Dharr dhe disa të tjerë ka thënë ç'është njeriu ç'është qale inna ma huwa bid'atun min al-ayyam fa idha dhahaba ba'duhu ay dhahaba ba'duhu sa njeriu koncepti njeriu është një grup ditësh. Sa herë që ikën një ditë, do të thotë se i ka ikë një pjesë njeriu. E duke qenë se çdo ditë që ikën, në çdo moment që kalon, do të thotë se një pjesë e jona ikën, do të thotë se ne i afrohemi një momenti që la më tharra minu, që ne nuk mund të shpëtojmë kurrë atë momentin, që është momenti i shpërnguljes nga kjo botë e çuditshme dhe mashtruese në një botë tjetër këtë vërtet. Duhet që njeriu t'i marrë gjërat seriozisht. Se kur themi mbyllë jetën tatë me të mirë, dikush kujton mbyllë jetën tatë me të mirë, dikush kujton se do të jetoj 70 vjeç, edhe thot ka kohë që ta mbyllë jetën me të mirë. Ose dikush tjetër kujton se do të jetoj 50 vjeç, e thot ka kohë me mbyllë jetën me të mirë. Apo dikush tjetër kujton se do shkoj 130 vjeç, e thot ka kohë me mbyllë jetën me të mirë. Kur themi mbyllë jetën me të mirë, do të thot shqip, troç, i përgatit në çdo moment. Kjo është kuptimi mbyllë jetën me të mirë, i përgatit se nuk dihet. Aty nuk ka as leje, aty nuk ka nevojë për vizë, aty nuk ka nevojë që të bie cilës, aty nuk ka nevojë që shkojë një email përpara apo të vijë një email në Facebook, absolutisht. Fe idha jaa ajalun la yastakhirun sa'atan wala yastaqdimun. Kur vi momenti, as të shtyn dot, as të kalon dot. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. E një do të dozot si ku pak, më the dhe jërë, s'ka më. Mbyllë jetën tatën me të mirë do të t'i i përgatit në gjdo moment se nuk dhije se që ndonë. Dikush ishte me ne e dje, ke një rast tu, dhe i fajimur, Allah e më shirov, ishte me ne i, e sa njërës në ikin nga kur dita ditës dhe largohë, sepse jetë e kësaj bote nuk ka stabilitet, një dhe nuk ka siguri dë. Dhe mbyllë jetën tatën me të mirë, do të thonë rrit që puni përgatit. Sepse nuk dihet, e në momentin që të vi, ti je i përgatitur. Thotë pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam,
يبعث المرء على ما مات عليه. Njeriu do të ringjallet në punën që ka vdek, Allahu Akbar. Llogaritë disi do të dalin njerëzit përpara Zotit. Dikush do të dalë përpara Zotit duke thonë labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Dikush do të dalë përpara Zotit në sejdë, ai se diçka ka ndonjë. Dikush do të dalë përpara Zotit në ruku, dikush do të dalë përpara Zotit me agjërim gojë, dikush do të dalë përpara Zotit duke bërë dua. Dikush do dalë për para Zotët, Allah unë arrujë, duke bojë gjimnasë dhe haram. Si ta mbyllë jetë një, po si mbyllë dhe jetë një e një e ju? Men ashe ala shenjin, mata alejhi. O men mata ala shenjin, bojë dhe alejhi. Kush jeton me diqka vazhdimisht, Allah unë ma gjokë për të morë shpirtin. E nëse ta mërë Allah unë shpirtin me nëjë gjokë, do të thotë se ma gjokë të ta përshë Allah unë gjënë gjëllatë. Pa në dhe që se cilë për nështë alëvarizë e vetë në tim qdo moment, se mund tjetë momenti i takimit me Zotën gjithë në gjelarën. Për të ashtu e dhe besimtarën në qdo moment, duhet tjetë i vërmend qëmë. Për e jamër i Zotët së në vërësërëm tha, e mund minu kejni së në fëtën, muslimanë është i mend qëmë. E në kejni së me ndalë në fësëmë, mua amine li ma ba'de mëmë. I mend qëmë është a i që i matë mund dhe veta, nuk e të muslimoni ku të rrugë. Ha që dalin tarë që të bëjë sot bëjë, nuk mund tjetë qëtë një jetë muslimanë. Elkej jesu me ndalë në nërsehu, u amin e lima ba'de mëmë. I menë që është a i që i matë, i dhe vërë, punë dhe veta, dhe përgatitet për atë që të të apresin, mas vdekjes. Të jamin i Zotën, sallallahu aleyhi wa sallam, në një hadith ka thëmë, la të pu musahë, hatta, jekë thore në mëntu e në betë. Tha nuk ka përdubo këtë ameti dhe i sa të shtohet të njerëzit vdekja e papritur që i to njerëzit infrakti apo mund të ketë në jemër tjetër. Se ka përdubo këtë ameti dhe i sa të muat nërmale një gjërë tjetër. E mërë vështë të fërte fitur, mësë ishte iku. Mërë vështë të fërte fitur, mësë ishte mërëm, ishte përmëm të partje piva kafër në të s'ka më dukohja me të, prandaj dhe muslimane duhet tjetë, muslimane duhet tjetë i kujdeshë. Vlezër të nërëmë dhe motrat të nërëmë, dhe nga meri i Zotët sallallahu aleyhi wa sallam, i lutë i Zotët gjithë me gjelalu pikrisht për këto moment të tjetës. Thoshte, Allahumma jahu qalliba l'kulub, thëbbit qalbi ala ta'atin. Allahumma jahu sarrif l'kulub, sarrif qalbi ala ta'ati. O Allah, ti që i lu zemrat dhe i ndryshon zemrat, ma bëj zemrat time të qëndrueshme në fenë të ndë. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një hadith thotë, idha arada Allahu bi abdin khairan ista'malahu. Në një translatim tjetër, ista'salahu. Nëse Allahu i do të mirë në i robi, e angazhon. Tha në sahabët e pejgamberi i Zotit qdo të thotë, kërë Allahu i do të mirë në robit e angazhon. Tha pejgamberi s.a.s.m. ju afiku kable në mëti lisahin e amet. Tha pejgamberi s.a.s.m. para vdekjes jam mundëson që të dojë veprat njëra e mjëllë jetën me veprat njërë jam mërë sotë që në gjelalu shpirtin me veprat njërë. Kërë Allahu i do të mirë në robit jam mundëson që në fund jetës ta mjëllë jetën me të mirë. Gjithashtu pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam një hadith që transmeton nëna besimtare Aisha thot men ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Kush e don takimin me Zotin, Allahu e don takimin me të. E kush e urren takimin me Zotin, Allah u rënd takimin më të njëri. Tha nëna u besimtarve, o pejgamberi i Zotit, po të cilë u rënd vdekin, ka një që e do vdekin, sepse vdekin do më thonë takim Allah. Se neve takim Allah në duke të shka si kur të ndodhi mas miliona apo miliarda vjetës. Takim Allah në do të vdice, do të apërë Zotin të. Ka thonë pejgamberi i Zotit sa slëm, lënë të rëvrat për kumë hatta të mundu. S'keni për të pa Zotin pa vdekin. Pra kush është pejtjetër që nuk e shokën do të Zotin, vdekja, vdekja një për nga pa Zotin.
gjithë me gjelatë. Sa në në besimtar dhe Aisha, o pejga me e Zotë, pa ka një që nuk e urejt vdekin. Ti pa në thumeve, takimi me Allah dhe do të vdekin. Po njështë në të urejt vdekin, ka me që do të takimi me një letore në kur të nuk e të vdekin. Ska, asun, asun nuk mama me të vdekin. Sa o pejga me e Zotë, ka një që nuk e urejt vdekin, dhe pejga me e Zotë, ja Aisha, ja, e kuptohet dhe gabin. Pas të që kuptohet dhe gabin, edhe Aisha radiallahu ta'ala nga, nëna e besimtarëve pasë e kuptu gabim. Tha, jo Aisha e kuptu gabim. Atëherë tha, qëfar o pejgamberi Zotë? Gjoje. Tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse besimtari është në momentet e fundit të jetës e ti nga jeta e kësaj bote, i qenën perdet e ahiretit, dhe shef njërësit dhe mrekullit e Allahu gjendë gjelatë. Në ato momente, i bëhet ahireti dhe jeta e ahiretit dhe dashuria e ahiretit më e dashur se fëmija, se krut që ndu i qak e koka, se pasunia që kalon se gjithë shka. E Allahu Gjellë Gjellalu mu e do në takimin me robin e ti. Kjo është i dashur i Zotë të më thonë. Nështë anje ju jo i mirë ose qafiri, momentet e fundit jetës ti, i qejle nga një perdet, po i qelet përdet e ndëshkimit dhe dënimit dhe asaj që e pret në botën tjetër dhe në ato momente e urren vdekjen dhe urren dalin e shpirtin nga trupi i ti e Allahu Gjellë Gjellalu e ka të urruar takimin me të për ta është tyre dhe për i ndet shpirtin njëriut qënda për shpirtin njëriut nëse ta shkon deri tek arshi i Zotit ati ishtë urë dhe emri në regjistrat e gjenetlive dhe pas taj këthehet në to të këvaliti. Nështë të qapje i nëgjitët shpirti deri të qëllë i dynjas dhe nuk i hapët dyrët e qëllë. Dhe pas taj këshohet në qëllë i dynjas dhe përplaset në to Allahu në rujtë si që ka përmendim adhë Zotë Gjenë Gjeralu një gjëtë të tilë në Kur'an. Pa tema, mendoj se është shumë rëndësishme dhe ne si musliman duhet i kushtojmë shumë rëndësi dhe ne si musliman duhet të jemi vazhdimisht të përgatitur se ndoshta e mbyllim jetën me një punë të mirë e Allahu Gjellë Gjellalu na i fal dhe na i toleron çfarë ka ndodhur përpara në jetën tonë. Innamal 'ibadatu bil khawatim. Çdo gjë varet nga fundi. Se vërë ti të kesh punu mirë, në fund fare, kësh punën, zhjesh me drejtorin, zhjesh me përgjegjësin, nge pa rogë, ti që të rogë, te që prej punën, kësë përdasë. Andoshtë nëske punu mirë, në fund fare, si në shmirë, respektuar në kundigjohën e tjerë tjerë, mund të tolerën në të qita gjohë. Inë në nëri bërëtu, bil khalati i mi. Qdo gjë parët, në mënyrë se si ne e mjëtë mjetën tonë. Pra ndaj, muslimon, ti kesh shumë ndorë, ti ke shumë dorë se si mund ta mbyllësh jetën tënde. Ne të japim një argument nga Kurani për të treguar se në të vërtetë njeriu ka shumë dorë se si mund ta mbyllë ai jetën e tij. Thot Zoti Xhelal Xhelal në Kur'an. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al malaikatu an la takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah alleti kuntum të muadu. Ata njërës që me zemër të pastër, thamë, Zotin yllë është Allah, Rabbun Allah. Thumë me stefamu dhe i qëndruan besnik sa i fjallë. Që do të thonë, se ka njërës të thonë, Zotin yllë është Allah, po nuk i qëndruan besnik sa i fjallë. Nuk është e lehtë që njërë thotë Zotin i mështalë, nuk është e lehtë, o plezën, se ka shumë njërës që thonë jashtë qamisë dhe jashtë një meshqisi që thonë, a ka i Zotë, besën i Zotë, apo Zotë ka, edhe i s'ka një farën e Zotin, një jetë në ti, në fjallët e ti dhe në vebrat e ti, për kundra zë, fjallët e ti dhe vebrat e ti dhe punët e ti janë ndeshme atë që thonë Zotin, atë shdo të fjallët e ti ka Zotë, thjeshtë, diçka që ka mbet e drekë në nëse e kulune, fëkullna. Shumë i thoshin njerët, shumë po thejnë edhe në. Po debatojnë njerë në dikë,
i cili unë ka zotë, s'ka zotë. Edhe këtë tipi thoshte, zotë ka, thoshte, pa jo këto që boni ju, zotë ka, po, zotë ka. Edhe unë tani thash tani dhe cëmën pa. I thash, po mësë të këtë këtë s'ka zotë, si, ke mundësi me e më shmeni? Së ndesh me ditë për një, me të vërtet, besa se ka zotë, apo thotë që me kalu radhë. I thash nëse të thotë dikush ty që nuk ka zotë, ke mundësi me e më shmeni? Po, ka zotë, po, të ka zotë. Po, e thash me më shmeni, dhe thash dikush tash që s'ka zotë, që të dikush? Mund t'ja mushesh me një nke faktë t'i thash nëse ka zotë, apo e? Për për zotë, dhe që ta, po, këshu më thotë, që të thotë zinë? Që të thotë zinë? Që thonë njërë, e thonë njërë, pa kam përdeza e thonë njërë dhe kam. Ishte besimi për në Zotë. Inë në ledhina kanu, Rabbun Allah, thunë mes të kam. Ata që thonë, Zotë ju nështë Allah dhe ju përmbajtën, sa e fjallë. Se për thunë, Zotë ju nështë Allah do të posë ke thonë një besë, do të posë ke bërë një dekarat, do të posë e fëtë një grumbullim. Njërës e shqyquen besimtar në Zotë. Për të ashtu që nda, thunë mes të kam. Dhe i qëndruan besnin nësa e fjallë. Bonis t'i kamet, i qëndruan. Venjëri për sahabëve të pejgamberi Zotit sa ose tha, ja Rasulullah i dulleni ala kaulin, la esalu anhu ahadin ba'deke. Tha pejgamberi Zotit, më mësoj fjallin, që në përmjet nësa e fjallin, të mësoj gjithë fejnë, dhe mos kemë nevojnë më me pyt njëri mbas nësa e fjallin për fejnë. A di që pyt e vështi është jopë? Thush një fjallin dhe në të fjallin të kesh gjithë fejnë brënda. Êshtë e pamundur. Mirë po për pejgamberi sa se nuk është e pamundur. Pse? Ua ma jenë të rikuan il hewa, in hua i dha wahin luha. Për pejgamberi sa se nuk është e pamundur. Pse sa i nuk fjetë nga gjepi dhe? A i fjetë nga Zotë i gjithësis. Gjdo gjë që e thotë e ka shpallur. Tha pejgamberi i Zotë i sa se ne. Kul amen du billahi kum mes të tim. I tha pejgamberi sa se më thuaj, kam besuar në Allahun dhe qëndroj besnik sa i fjallën, dhe sa të besnik. E mori për mësimi. Mësimi i ti për islamin, u mori, i u shpiri. Ky sahabi ka vetëm të transmitim. Ska asë në hadit njëtën e ti. Pra shumë sahabe, Abu Huraira, radhiyallahu ta'ala anhu, Enes ibn Malik, Aisha, radhiyallahu ta'ala anhu, me dhjetra, me qindra hadithe, me mira hadithe, Abu Huraira, radhiyallahu ta'ala anhu. Nëse këtë sahabi ka vëtë të adhë. Thuaj, besove në Allahun dhe qëndroj besnik se fjallë. Nëse ne të besojmë me të vërtet në Allahun që të gjëgatë, për shdo të thotë të besojmë me të vërtet, se ka besim dhe besim dhe të vërtet. Po, ka dy loj besimesh, besim dhe besim dhe të vërtet. Ku është dalimin mes besimit dhe besimit vërtet? Dalimin mes besimit dhe besimit vërtet është se besimi i vërtet në Zotin të bën që ta ndjesh në çdo moment tjetër natë. Sa herë që fletë ndjen, sa herë që merr vendim ndjen, sa herë që bën diçka ndjen. E ndjen Zotin që të xhelalu, sa herë i falesh. E ndjen Zotin që të xhelalu sa herë merr ruku. E ndjen Zotin që të xhelalu sa herë merr sejdë dhe nuk të bëhet që ta çosh kokën për sejdë. Se e ndjen Zotin që të xhelalu. Edhe ka besim në Zotin, besim abstrakt. Që është pesën në Zotë kaqë, pesën në Zotë, pesën, pesën, pesën. Jo për Zotë mund, po nuk e ndjeve, po nuk të atunë në zemën, po nuk të drodhe, po nuk të rënqia të mishin, po nuk të imbiti qime për pjetë. I e pesën tare, nga për nga, po nuk i a i për cilin ka fërë Zotë dhe i nërgumë një ti, sallallahu alaihi wasallam. Thuaj, kam besuar në Allahun me të vërtet nga tërësia e shpirtit, dhe me të vërtet që do të t'jesh vigjilen, me kuptime dhe do më thëndje që më partë kjo besë, se t'i kur ke thonë kam besuar në Zotin do të se ke thonë një besë diku, e këtë besë nuk të johat me shkenë, ma, mure dhe o. E kjo besë e ka emre një jakën në abudu e jakën në stenë, dhe të ndy të adhurojmë, dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë në Zotin gjithësisë. Kë dhamë besën, atë e mos ditë prej kësaj besën. Kul amantu billah, thumë mes të tim. Tha thua i kam besuar në Allahun, dhe qëndroj besnik sa i kjarë dhe i kur,
deri kur thot Zoti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Zotin tën adhuroje deri në vdekje. Allah s'ka një moment deri 60 vjeç deri kur dashën pension. S'ka. S'ka një moment deri çata mund deshën martojnë gjithë kalamaj. Jo s'ka. Po s'ka moment vallaj kur sigurohen që paralizohen dhe janë shtatin e vdekjes. Dhe është një problem shumë i madh vëllezër për Zotin. Shumë për njerëzve kur arrin shtatin e vdekjes që paralizohen, që kanë probleme me abdestin për të emumin, thotë kjo s'falet, mos ka nevojë më mu falet. Allahu Ekber! Ta mund është një përdatë pa namaz, 60 vjetë namaz, 70 vjetë namaz, 20 vjetë namaz, apo 20 vjetë namaz, dhe ta mund është qëtën, zero! Gjënaf për Zotin, gjënaf. Më ka të shumë në madhë. Po që duhet bojë një ashtu të falet shtri? Që probleme? Pa abdestin, që probleme ka abdestin? Me të jemum, s'ka mësi me të jemum, pa të jemum. Ju do të falë, dhe i kur, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin. Në sëmundin e vdekjes, dhe në ditë në vdekjes, pejgamberi i Zotit s.a.s. i ka atë fikë 5 herë, dhe 5 herë është na për të falë namaz. Sallallahu alaihi wasallam. Dhe i kur, dhe i në momentin, kur të apurë dhe mjetë në kësaj bote, duke thonë, inshallah, fjadën, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allahu na pofutë në njerëzve e rabë. Kul amëntu billahi tëmë me stëpim, qëndroj besnik. Mosë në gjyras, o porin dhe, mosë në gjyras, mosë në gjyras. A rja është si që ka thonë Zotin Kur'an, sibëgat Allah, wa men ahsenu min Allahi sibëgat. Një gjyrosja e pastër e Allahu për çdo besimtar dhe besimtare. E nuk kam gjyrose më të mirë se sa gjyrose e Allah, gjithë në gjelalu me Islam. Mosëm gjyrose këtë më thotë rrugve, që ndrojnë me stikë, që ndonë në gjyrose që kanë gjyrose Allah, gjithë në gjelalu. E si ka emrin kjo në gjyrose, që në gjyre? Kjo në gjyre ka emrin? Fitërët Allah, elleti fatar nase alejha. Në të shmëria e pastër që li barë, Zotit të dëmë që li barë, Zotit të dëmë të kulluar, Zotit të dëmë të pastër, inna Allahe ta'ala tajim, la jakbelu illa tajima. Zotit është i pastër, i kulluar, i mirë, i përkryer dhe i përsosur, dhe nuk mund të pranojë Zotit, vetëm sa të që është i mirë, i kulluar, i pastër. A jeti i këtil? Nëse është kjo momenti i fundit i jetës tate, a jeti i gatshëm? Gjithse cili këtë pyetje duhet t'ja bëj vetes ti. Le të themi tek ajeti pranor, tha Zoti që të çelani. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, thumma istaqamu. Ata njerëz që than Zoti ynë është Allah. Dhe i qëndruan besnik dhe ju përmbajtën me dinjitet kësaj fjale të madhe. Çfarë do të ndodhë me këta njerëz o Zot? تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Këtër e njërës do të zbresin melajket e Zotë gjithë në gjelalu hu dhe do të thonë mosu frisoni, mosu zemroni, mosu tremë, s'ka frikë për besimtarë. Që ti qëtë besimtarë, s'ka stres, s'ka depresion, ka Zotin, ka punë me Zotin, qëtë në gjelalu, mosu trenë, mosu mërzitë. Dhe përbëzohuni me gjennetin që Allahu ua ka premtuar në këtë botë. Kur do të ndodhi kjo gjë? Hadithi që ne thamë pak më lartë. Kur robi besimtarë është momentin e fundit jetës ti, i zbresin me lajket e vdekjes, me krye me lekun e vdekjes. Sëse kemi një grup të madhë me lajkësh që meren me të vdekurin dhe kemi atë kërësorin që bëm heqin e qelsit, qelsit i jetës që quen shpirët. Në ato momente kër njëri është shtatën e fundin dhe normalisht njëri në ato momente që ose Zotë i ka dhonë logik është mes frikës dhe shpresës. Për e mërë i Zotë sa se më futë të një dialosh që pojim të shpirë, që më njëri ishtë, të me dhëmë shpirë. Në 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 në
kejfe të gjithke, i tha si po të vjen vdekja, si po të gjen vdekja, subhanallah. Tha e djaloshe i tha e gjuni, tha o pejgamberi i Zotit, friksohen për gjinovet e mija, për kom shumë shpresë të mshirë e Allah. Tha pejgamberi i Zotit, sa se nuk ka njëri për muslimanëve, që i vjen vdekja, dhe në shtratin e vdekjes ka këtë mendim, vetëm se do tjetë për i banorëve të gjenetit. E këti njëri ju në këto momente, i vinë me lajket e Zotit dhe i thonë, si që ta ma ditë pak më përpara, i zbulohen përdet, shëmë botën e shkirve, shëmë gjenetit e Zotit gjenet gjelaru, edhe i thonë me lajket, mosu përme, mosu tremë, pra te që do të mundohë, mosu mërzit pra te që përne. E ke patë me besimtarë që t'ingi nga kjo botë i mërzit, i ndrëmë, për Zotit s'ka ndonë kurë. Sa gjenose këni lanë, për Zotin që nuk ka Zot tjetër përveshti, ju ndohet ftyra në një ftyrë këtë tjetër. Dhe unë do të japë një fakt me nën fitin, Allah më shërofë. Nën fitin, mund këtë pas në ftyrë e mesaj, pa eksagerim, 374 rruda, shemë, në. Më po të futme, më po të pakosme, më po... Nuk ishte nën fiti, po ta shifshe në i bukurim që të se qfarë, që ishte e vjetër shumë, po edhe me problemet e halët e tjere tjere. Për Zotin që nuk ka Zot tjetër përbështim. Kur e kam parë gjenazën e saj parasën e nëzirë për shpije, më ka arë turpë prej vetës time dhe e kam punu gjenazën. Për Zotin që nuk ka Zot tjetër përbështim. Si kur t'ishti një gocë 15 vjeqare, për Zotin e kam nuk gjenazë, nuk e shqipë shëto, merë dhe turë. Sepse besimtarin momentet e vdekjes, përmësohet për atë që e pret, dhe i thuhet mos u mërshtit për atë që ke lau. E kam marë mërshtit për Bush, kam marë mërshtit për Allah. Që nuk ndonë, dhe s'ka ndonë, dhe s'ka për ndonë, që ndë një besimtar kërbot në jetë e kësaj bote i mërzit, apo i stresum për kundrës me bus të qeshur, me fytyr të qeshur, me drit dhe me nur, që është sekreti i gjithë jetës e ti të raporte dhe me Zotin e gjithësis Allah në gjithë dhe gjithë. Wa e në shirur i gjithë, e në të kundëm të adun, i thua e besimtarë në të momente, e a ka që ishte puna sa përshku në gjithë, se ne kështë gjithë gjeneti firtopë, se gjeneti atëmë, gjeneti hundë, gjeneti gjenetanë, e tje, e tje, lojtë dhe jetësh, e lojtë dhe hadithësh që në ishin thonë, për në të momente s'kapë, nga bota e besimit të sigurt, ka tëllë në botën e shikimit sigurt, në botën e përjetimit sigurt, si botën e përjetimit sigurt, pse do të futemi ne në gjenet për para së më bërë kiametit, po, shpirtrat e besimtarve, ka thonë me jamesh, ose, së shfjera i shpirtrat dhe besimtarve janë në kandila në arshën e Zotit që të gjithatë dhe i sa të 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 gjithatë. Ska, kjo shpërtim që Zotit që të gjithatë, që që gjeneti, ty të pengon nga gjeneti vetëm se vdekja. Mirë po ti duhet ishë sigur dhe duhet ishë qenë, se kjo vdekje duhet gjej me mënë kopë, duhet gjej vigilant, duhet gjej kujdeshëm, se mund gjej vdekje në një moment të rezikshëm, një moment të papërshtatshëm, Allahu në rrëmë. Në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin sjell një foto, mund të futesh në internet të gjesh, një njëri kishë të të njësështë. Se ne o vëzëm kemi në gjukë shumë gjarësh nga të parët tamë, filani të njësështë dhe filani e tjë e tjë, gjarë e reale o vëzëm. Shkonë në faqë së dhalë në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe vdesin që të ishte, e jetë shpirë të ishte. Mendoje pak se si do dali kuj një i për para Allah në gjithë që në. Allahumë e khtim një salihati amanim, Allahumë e gjallë khajra amanim në khawatime, o Zot, në një djetën tonë me vepër të mirë. O Allah, o Zot i gjithësis, vepër më të mirë të jetës tonë, bëje vepër në fundit të jetës tonë, në rabin halim. Atëherë,
qëndro korrekt në rrugën e besimit, se kështu ti je i përgatit si do që ti jetë situatën. E dyta, mundohu ti jesh vazhdimisht në adhurim. Po si ti që njëru vazhdimisht në adhurim. Por, Zot, një do të potë një unë që fletë bimë, ka e në dhebutë filozofikën e dhe pravën. Kina kanamoj, kina shpi, kina qeratë, pakujt, kina trina, kina ujtë, që të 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 mundohu që jetë ajo të gjithë gjithat në adhurim. Po, mundesh. Mundesh për Zotin që 24 orë nga dita jote t'i kthesh në adhurim. Po, për Zotin, po. Sepse edhe nëse ti flej gjumë, dhe një dhja të është që kjo gjumë më forcojë për punë nesër, që të punojnë punë halal, ti bifnive e rizk halal, e të qohar njësë për sabat, e falë sabat më ko, me gjemotin që Allahu të ada, e tjerë, kjo të ka është gjumë, apo dhe do është gjumë, apo dëmë dhe do është gjumë, këthe në adhurim. Qohar njësë, sikur ke falë në masin nukë. Ti unë është me bojë mua betë diku, i orë, dy orë, dhe thunë njetin e kom, me shpirë, me të deklaramë, s'ka në vëjë me legërës, të lezonë zonë. Thunë njetin i mështë të forcojmë që të vazhdojmë në më mrapa. Njetin i mështë të bëjtë davër të i robit, të aftojnë instantë të personën. Ti hapun për shemë, ti me nërë të je, shkonë edhe në banjë për shemë. Të unë po shkojmë që ti e më i lirë në adhurim, kur të të kuror, ti e mirë me menqëm, shkuet të adhurim, Allahu Ekber. Për ta është një zotë i më të qaj të amuramin, së mësërë. Fejda farab dhe fëmsam, o ila rabbi me fërbëm. Fejda farab dhe fëmsam, e kur të amare që adhurim në qohë prap. Si kur të amare adhurim në qohë prap, qohë prap, për prap adhurim. Ne nuk jemi gradë në muhamin e sasë, dhe për nuk jemi. Atëherë mundohu që punë të tjera që nuk ujën do të adhurim, t'i këtesh në adhurim. Këtë të torë punë ditë të po, boje me njëtë në zemër, të që këtë të torë shumë përpunojnë, sepse qëllimi im është që halalit dhe djerësën e balit për familjen time, për familjen. Këtë të torë shadurim të shkruhet i badet. Innëma të kanë në bulë adatu dhe i badatu bin njatë. Punët e rëndonëta, punët e zakonshme, mund të këthesh në adhurim nëse i qonë në përmend, nëse e bënë njëtë. Atër mundohë që t'jesh në adhurim përherëshëm, qoftë dhe punët e rëndonëta dhe zakonshme t'i këthesh në adhurim me njëtë. Vëzët ndërru, dhe motrat ndërru. Mundohë që të ruash sa më shumë nga mëkatet dhe gjunahet. Sepse mund tjetë kjo mëkat dhe kjo gjunah i fundit i jetës tate. A të kohë? Një djallosh i ri o vlezën, një djallosh i ri, po priste të dashurën e ti, po e priste. Jo të dashurën me një ka, me celebrit, ishte dashurën shumë. U vonu, të i së në shkollarat një e natës. Këtë prisë kështë lënë takimë. Dhe kur e dhe jo, 2-3 orë mas takimë, kur e pa kjo, nga këzimi i matë rranë seshte. Dhe e morën ashtu seshte, e kanë qënë parë. Seshte e kanë qënë parë. Si të dalë këmë një këmë rrë dhamë që në gjithë. Për dhe menoj vetën ta të kërë përnë e gjuna, kur jenë Facebook, ti, Allahu dhe Facebook. Menoj në të pësë për një vdekja dhe të mundu. Qa do të temë Allahu që të gjitha? Në internet, qa do të temë Allahu që të gjitha? Në televizor, qa do të temë Allahu që të gjitha? Në punë të kejtë, qa do të temë Allahu që të gjitha? Menoj të mundu. E nëse bije, sepse edhe unë bije, edhe unë bije, që po flasë edhe unë kënë që në përbën në katë. Në njëri edhe unë. Nëse bije, pëndohë, të jo zotë më falë. O zotë më falë, o zotë më përse më të përse. Ndjekë i qarë dhe për të që bonë. A kemë si ta dërë që i klotit për atë gëpim që kemë bonë? Të jo zotë më falë. Sepse kërkimi falje dhe bendimi jotë, ja vetëm që ta shumë, atë gjinohë që ti ke bërë, ja vetëm që ta shumë, pa Allah në gjithë në gjelalu me nëshirë në vetë qaj bërë të gjinohë, ta këtë në sevabë. Fa ulaike ju bendiru Allahu
سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. E kush pendohet me sinqeritet mes ti dhe Zotit ti, Allahu Xhelalu Xhelaluhu ka për t'ia fshirë mëkatin dhe do ta kthejë sevap. Imam Ibn al-Qayyim, Zotit mëshiroft, në librin e tij Medarej us-Salikin ka një kapitull të veçantë thotë kush është më i mirë te Zoti. Shiç çfarë pyetje çuditshme. Po këto pyetje nuk i trajton vetëm se dietarët e zemrave, jo njerëz më të vogël. Tha kush është më i mirë te Zoti? Një njeri i cili nuk bën mëkate hiç, apo një tjetër që bën mëkate dhe pendohet vazhdimisht tek Zoti i tij. Dy mendime dietarësh, 20 sa argumente grupi i parë, 30 sa argumente grupi i dytë dhe Imam Ibn al-Qayyim përballë këtyre argumenteve mbeti se isha shtitur dhe thotë nuk di se kujt i jap përparësi, se kush është më i mirë ke Zoti, ai që zbat asnjë gjuna, apo ai që është i mbushur me gjuna edhe për çdo gjuna ka shtim një pendim. Tobe. Dhe argumenti më i fortë aty në që kishin thonë se më i mirë është me qenë gjunofqar i penduar për çdo gjuna, ka thënë se Zoti jo vetëm që s'ta quhet gjunofit, po edhe atë mëkat që ti ke bërë tash kur se va, një tobe tatë tash kur se va, kushtë në adhurime e si puna këtë tjetërit, ke ty favore mbi të. Për këtë arsye dhe pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam tha laula annakum la tudhibun la dhahaba Allahu bikum wa ata biqaumin akharin yudhibuna fayatubuna wa yatubu alayhim. Sikur ju thatë ishit pa mëkate, Zoti do t'ua merrte shpirtat, do të cilte një botë popull tjetër që bëshin gjuna e ama që pendoheshin tek Zoti i gjithësisë. Atëherë ne tjetë pendimi vazhdimisht në gjuhën tatë. Vashtimisht, ka ko, ka një afat që quatë koha më e mirë për të penduar. Deri kur 6 orë mas i ke bo gjuna. Deri 6 orë me lajke të rinë të pretë, s'ta shkru gjuna. Edhe nëse do të me leku që i shkru në punteksia me shkru gjunajnë, i thot me leku tjetër mos e shkruj, se Zotë thot pritë një rukën tim 6 orë. Dhe nëse deri në 6 orë njëri nuk pendohet, shkruhet gjunaj. Po prapë edhe nëse mas 6 orësh, ti pendohesh, prapë Allahu Xhelaluhu ka për të fshirë gjunaj, se kështu ka pendu Zotë i gjithësisë, thot pejgamberi Zotë i sallallahu alajhi wasallam, Allahu është më i mëshirshëm me robët e ti, se nona me fëmijën e vetë. Ka nonë që nuk e falë fëmijën e vetë? Ska. Allahu Xhelaluhu është më i mëshirshëm, se nona më e mëshirshme me fëmijën e vetë. Allahu Akbar. Për ta është ju orëm e Zotët, mundohëm që t'jesh vazhdimisht për mendës i Zotët. Erdi një burë plakë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha pejgamberi Zotët shumë më të nërru të punë, me sunete, me nafile, me namaznate, me agjirë, tonë e tejtë, plakë i tjetër, së t'ishtë në mundësi, në vështirë të mundë. Inë në shëraj al islami, ka të këturat alejnë. O pejgamberi Zotit, nuk ka të rëndu, pra t'ju plaku do t'i me i botë qita për shmunte. Tensioni, diabeti, sheqiri, mundi qonë, në t'i e problem. Tha o pejgamberi Zotit, nuk ka të rëndu. A mjetë një formur të akim, që edhe se vabë mos t'miki, po edhe, tha pejgamberi Zotit, së nëse, po ka një formur për ty. Ta kush është nga pejgamberi Zotit? Tha la je zabu njësa nuke, a ratë të ben, me dhe kërila. Atëherë, ta pejgamberi Zotit sasem, gjuha jo dhe vazhdimisht të rrit, e lagë është nga përmendja e Allahot. Se mi duke thonë, kur bëj, bëj, kur në kra, asë nuk në duke thonë që bëj të esë një dhe, thonë, subhanë Allah, elhamdulillah, la ilahe, Allah, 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 nëse ta merë Allahot në shpirtin, duke thonë, subhanë Allah, subhanë Allah, mori shpirtin Zotit që të gjelami. Dhe për para Allah duke thonë, subhanallah, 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 habit është i me njerëzë. Ta merë Zotë të shpirë, duke thonë, alhamdulillah, dhe për para Zotë duke thonë, alhamdulillah. Dhe përmendja e Zotit me gjurë të largon nga gjunahet. Ke pati në i që këti duhan edhe thonë, subhanallah, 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 për shtemë? Sno! Ke pati në i që përmendja Allah dhe të vjedhi, shko të vjetë, bismillah, kullu Allah, hadë Allah, samet, në me lidurit, ka më të zikëm, shnot, përmendja Allah të të rrungë, rrëmë zote, përmendja Allah të të rrungë, përmendja sa më shumë Allah të në gjëkarë,
dhe të ndoje sa më shumë Kur'anin. Po në zdikura në vine Hafiza, jo më bur, tre herë kënë vëllahu një po Hafizit më ime. Tre herë, se këmë thonë të për Zotin, e ka thonë Muhammed në zase. Surët në Ikhlas, të ardinu, thunu se në Kur'an, kënë vëllahu e hatë është e parabarë me një tretë në Kur'anin. E pa tani, se zdojtë është më bëndi jo, problemi jo. A më për dush, ke sa dush. Ku kuptohet se njëri ka mbylljetën më të mirë dhe të jetë kjo pika e fundit, inshallah ta ku kuptohet, ku mund ta kuptohet se njëri ka mbylljetën më të mirë. Ka disa shenja. Për shembull, nëse vdes duke bën një adhurim. A, nëse vdes duke bën një adhurim, mashallah, Allahu akbar. Ne nuk themi që ky është xhenetli, ama ne besojmë shpirt dhe zemër. A e dini pse? Se tradhtarit munafikut, hipokritit, nuk jam mundëson Allahu ta mbylli jetën me vepër të mirë. Harojë. E nëse Allahu ta mundëson me vepër jetën me punë të mirë, dikujt, do të thotë se kjo është gjendje. Për shembull, nëse e mbyll jetën e tij duke thonë la ilaha illallah. Men kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Kush e mbyll jetën e kësaj bote duke thonë la ilaha illallah, është për banorët e xhenetit. O Allah, na bëj neve për këtyre njerëzve të rrugës. O Allah, na mëson që kur dalim nga kjo botë, dalim duke thonë la ilaha illallah. O Allah, na mëson sot. O Allah, na mëson që mos dalim nga kjo botë vetëm se duke thonë la ilaha illallah. Vepra e mirë është shenjë e mirë. Përmendja e Zotit është shenjë e mirë. Kush vdes natën, kush vdes natën e xhumas ose ditën e xhumas, shenjë e mirë prapë. Ka thënë pejgamberi sa po. Kush vdes dhe në momentet e vdekjes i mbushet balli me djersë, shenjë e mirë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush vdes me smundje barku, çdo smundje barku që i duhet sot edhe smundje pashërueshme, ka ligjin e vdekjes në mirë. Një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha sahabëve, ju tha, kush është shahid në mesin e muslimanëve? Shahid, çdo më thonë shqip, dëshmor. Kush quhet dëshmor në mesin e muslimanëve? Tha njëri prej sahabëve, dëshmor në mesin e muslimanëve është ai që vdes në fushën e betejës. Kale, idhen, fëshuhënda ummeti kalim. Tha pejgamberi sa se ma tëri bjerë që tjetë pak numër i shahitve prej muslimanve. Pastaj me shpallën nga Zotit tha, kush vdesin bytur është shahit, kush vdesin tjekur është shahit, kush vdes që e ka sot numër i shahit, kush vdes me smundje barku është shahit, kush vdes me tjesë bali është shahit. Nëse kujo vdes me të përmush, nëse kujo vdes me lehoni është shahit. Dhe u rritë numëri shehitëve, disa për djetarëve, duke i mbretë që të adhëtë dhe për jamë sëset, i qojnë dhe i në 12 kategori. Pse? Se Zotin është i mëshirëshë me rëbë të ti. Allah mu i tonë shumë rëbë të ti, musliman dhe besimtar. Dua ta mbyll me një moment shumë interesant që ka të bëjë me fundin e jetës e njëriut, po që ka të bëj me jetën e ti dhe se si ndikon kjo në mbylljen e jetës ti dhe kjo me së të tjetë e fundit. Lezët nërë dhe modrat nërë, një sekret. Një sekret për mbylljen e jetës në ti mirë është shpenzimi për këtë fe për Islamin. Njëri cili kontribuan me aqë se ka dhonë mundësi Zotën, për Zotën e mund tjetë 100 lekëshin, 200 lekëshin, më të vlefshme dhe më të vlerësuara të këtë Zotën, se sa ndoshta shumë atë mundëm. Se ndoshta për flitët kontributit për fejnë e Zotën, të kushkujton së kontribut për fejnë e Zotën, të thotë se pa tjetër do të me bëgjën, s'ka dëshim që me bëgjën një, ka më mundës sa me bëgjën. Shkova i ditë në Korç për të majnë të ligjerat, të gjamia e Mirahorit, ajo xhamia fërsisht tani po mbush 600 vjet.
Hatta na falë musliman të tjerë. Akoma i binë Allahu në seshë dhe musliman të tjerë. Akoma marë të fundë dhe gjumë pas në gjami. Kuj të shkonë se rabi? Ati që e rabi në jetë në tjerë. Një për... Kam një rast nga jetë a jime, familjarë, gjyshje, në Allahu në shërë. E ke parësysh këto plakët e vjetër, nërën dhe vjetër nga mështë me përparje, përpara, me të miqë, zi, e në i përparje, përpara. Ija, Allah në mëshirë, në bashkohë të mëgjënën, atë përparje në gjithmonë e mandë të palosme, edhe e mandë të këmyshë. Po që kërisa duke përparje e ijës, ose palë figu, ose arë, ose karambit, bombone i ka pasdojnë, në të kohë, ca bombone këvojnë në mëshirë. Qa bëjtë i janë? Dilë të rrugëve, edhe kalamonë për shkollës. Ti. Të regonë babaj, thotë kur ka tonë, shpirt i janë. Si ka tonë shpirt? Bëjtë fjallë. Parë se në të jenë në hoqë, që të kushtë e kemë sot i janë, se me tonë shpirt. Në qenë të fjallë të mërë. Thotë baba, të kërkojtë në shkurë janë këtë doktori. Ndërkohë që gjithë qurënët e dishin që doktori shdo më stensit dhe më poshtë. Ne i se të thamë, futin mërënë, edhe futin mërënë. Ushtrinë, thamë. Edhe i thotë babës tim, i thotë hajtë në majtë që përma. Edhe shkonë baba me e majtë. Thotë baba vetëm thotë, la ilaha illallah, ja illallah, së shtë e në nësot. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tha baba ka thonë, mështë a i se të herë, 30 herë. E tu e thonë duke ushtrysh, duke e thonë duke ushtrysh, duke e thonë duke ushtrysh, duke e thonë duke ushtrysh, o, pëndorën të pikalote dhe dashpirtë. Ka të bëjë shumë, ka të bëjë shumë, dhe mosha, së të kaja, kontributin, punë të mija, ka të bëjë shumë, në një mjëllë të sukseshme. A dhe këta mjëllë të një gjatë në sotë me duke i rëtë zonë të gjithë në gjelarë në mërë të ti të bubur, dhe atributet e ti të larta që të mundzojë të cilëve, si që jemi të paprajashtim, që ta mjëllë në jetën me të mirë. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuman wa tafarraqna ba'dahu ma'suman Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la marhuman O Allah zot i gjithësisë bëj këtë grumbull njerëz që të fatë dhe të mëshiruar O Allah zot i gjithësisë mos na mundosh të ndalë prej çdo fiksa që ne sot vetëm se dëgjojmë të fatura vetëm se do të na shuara amin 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 alhamdulillah rabbil alamin e falenderojmë hoxhën zoti është përbef në gjithë mirat, neve e kemi tradit që gjithë mon kush në vje iftume dhe në respekta dhe neve e respektemi i doa. O gja foli shumë ne, i doa dhe të abemi që ato tjetë, se e kemi vogët, mon është minimum që mund t'japim për njerëzit e tjetës dhe për njerëzit e mirë. Atëhere, unë po bëjt doa në gjithë dhe themi amin i shadha. O zëti madhërishëm që je në bjarë, shtu të lutemi, që në dëgjanë dhe në shikon, jepi hoqë, Kalas, o Gjatmet Kalas, vlajt tonë, mirësit dhe pa fund me të kësa jetë, ati i familjes t'i fëmijëve ti, mirësit dhe pa fund me t'jetës tjetër, o Zotë ju në ty të lutemi që ti hapash ati edhe më shumë hapsira për të dhënë edhe për thirrur fenë e Zotit edhe për hapet fjala e vërtetë. Gjithashtu o Zotë ju lutemi që edhe të gjithë neve në falësh dhe të në mëshirosh dhe të në bësh prej banorëve të gjenetit. Zoti është për plevë të vlezër, të hinë të tjetër, me lejnë Allah Gjeleshanu, kemi prapë një tëftuar tjetër, që është edhe i hoqën dhe rumë, edhe hoqën respektu, si shta edhe hoqën, ftoni njërës, afroni njërës, që si që knaqën edhe neve, sa të knaqën edhe tjere të prapë me fjallë të mira, me fjallë të bukra të fesë, edhe përfitojmë gjithë. Zoti ju nderoft gjithëve, nderoft edhe hoqën, Zoti është për plevë, sallallahu ala sejmina Muhammed. Shumë shpejt, inshallah, përveç tjetës e indi që është mësim.